Us basketbolit, mirë se erdhët në asistin 535. Java që shkoi ishte javë edhe e dy finaleve në mes të Trepçës dhe Pejës, dy ndeshjeve të play-offit vendimtare për titullin e kampionit me atmosfera fantastike në Minatori dhe në Karagaç. Edhe javën e kaluar, se cila skuadër fitoi si Niko Qire, fillimisht Trepça e rëmbeu avantajin 2-1 në seri, e udhëhequr nga tresha reprezentuese e Kosovës, Drilon Hajrizi, Mikajlet Mushiqi dhe Erion Kastrati, që e bartën skuadrën e tyre duke i shënuar 68 nga 97 pikët e Mitrovicasve. Po, ndërsa të djelën në ndeshën e 4-të, e cila ishte e karakterit të jesh apo të mos jesh, ku Trepça kërkon të fitoren, për ta fituar titullin e parë të kampionit pas 11 viteve dhe nga ana tjetër Peja luftonte për të mbijetuar në këtë seri, në fund e barazoi serinë me fitore, barazoi serinë në 2-2 dhe kjo përballje e cila ishte dramatike dhe shumë e ngushtë, pra e përcaktoi finalen ndeshjen e 5 vendimtare e cila do të zhvillohet tash të njëjtën në Minatori. Kush do të triumfon, Trepça për herë të parë, pra pas 11 viteve, kur për herë të fundit e fitoi titullin në edicionin 2012, apo Peja pas plot një dekade, pas shpallës kampion në edicionin 2013, kjo do të mbetet të shihet të entën brëma me fillim nga ora 20 në ndeshjen e 5 vendimtare, e cila do të zhvillohet në Minatori nga ora 20. Pra nga dalë kemi ardhe dhe në aktin final të këti edicioni, pra 2022-2023, cili realisht mund të konsiderohet si një nga edicionet më interesante, më kualitative dhe më dramatike në histori të basketbolit të pavarur, që nga vitin 91-92, na kam betur vetëm edhe një ndeshje, se kush do shpallet kampion, do të shojmë në ndeshja, do tjetë Trepça apo Peja. Për kuriozitet, ju kemi shpallosur, pra ja, më parë në asist, se këto dy skuadra, të cilat janë në mesin e top 3 skuadra, drave më të trofeshme në histori të basketbollit tonë të bavarur, deri më tani janë takuar vetëm 3 herë në finale, në betejën për titullin kampion nga edicioni pavarur i basketbollit tonë, pra në 91-92. Po, herën e parë kur janë taku ka qenë para saksisht 30 viteve, pra në edicionin 92-93, atë vit kishte triumfuar Trepça, një vit më vonë u takuan përsëri në finale dhe kësaj here u revanshuan Pejanët, dhe hera fundit që këto dy skuadra luftuan për titull kampioni të Kosovës ishte edicioni i pari pas luftës 99-2000, pra para plot 23 viteve. Në asistin e kaluam, javën e kaluar, e dini se u munduam që të sjellim 4 protagonistët, në fakt jo që u munduam, po i sollëm 4 protagonistët, ishte një asist shumë emocional, i rikujtuam pra ato finale, 3 finale së bashku me kapitenët legendar Naim Hajrizin dhe Buja Locin të Trepçës dhe Pejës dhe dy emra që nuk harohen, Errol Pepiqin dhe Arjanit Shaljen, treguam pak edhe folën për atë se si është luajtur gjatë viteve të 90-ta në kohën e okupimit të egër sërb, pra si është luajtur basketbolli si një forme rezistencës për të mbijetuar dhe kjo me të vërtet ka pasur reagimet mira e sonte jemi me dy mysafir tjerë. Atër, me neve sonte, do t'jenë Transatriqi dhe Besim Gjemajli, të cilët janë, nëse mund t'ju them, tifoz të Trepçës dhe Pejës, kënaqësit jemi sonte, normalisht edhe ndër basketbol dashësit dhe përfaqësuesit e meraklive të basketbolit, të cilët zakonisht na kënaqin me mendime dhe analizat e tyre. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Dreni dhe Besim, me të vërtet ka qenë knaci që javën e kalume me këthy pak kohën mrapa, edhe me pa, dhe me thonë se sidomos për ato generatat e viteve të 90-ta që kanë linë gjatë viteve të 90-ta dhe ato gjatë viteve të 2000-ta që nuk kanë pas mundësi me i ndëgjua dhe prej së afërmi me mësu për ato që kanë ndodhë një pjesë e historisë të basketbolit tonë. Dhe ja tash pra në edicionet 32 prej pavarësimit, jemi në prag të aktit të fundit, final, do të mësojmë të ejten, s'ka më vend për gabim, jona ka mu shpall kampione, ose Trepça, ose Peja, edhe do të shofim kush ka me përfaqësu Kosovën në FIBA Champions League në kualifikime, e kush në kualifikimet e FIBA Europe Cup, pra për ju, dy mysafirët tanë sonte janë mirakli të basketit
grupi më aktiv dhe më simpatik në rjetet sociale në vendin tonë, i cili po bën shumë për basketbol, për ta promovuar qoftë atë vendon mirë po edhe NBA dhe sonte me të dytë kemi me fol jo vetëm për serinë finale mes Trepçës dhe PES, por edhe për NBA. Dhe shumë është interesant me thonë se i keni ngjyrat e njëjta edhe në NBA. Lakersat me Dverd edhe Boston Celtics me me të gjelbër. Mirë po, para se ti nisim këtë muhabete, un po propozoj që të shohim përmbledhjet nga këto dy ndeshje shumë interesante, treta dhe katërta mes Trepçës dhe PES, e më pas do të kthehemi në studio. Finalja e tretë ishte e reprizët e pare se cila u zhvillua në Minatori dhe përsëri Trepça me përmbysje në pushti pejën me rezultat 97-90 duke kaluar në e përsi prej 2-1 në seri. Edhe kësaj radhe ishim dëshmitar të një dueli dhe rivaliteti fantastik për 40 minuta, ku peja e kontrolloi ndeshjen në pjesën më të madhe duke krijuar e përsi maksimale dhe e plus 11. Gjatë qëri këtë tret, me gjitha të Mitrovicasit e udheqën nga tresha reprezentuese, të mushe Qajrizi dhe Kastrati, e cila shpërtheu në 15 minutat e fundit, e riktheu rezultatin në favor të Nikoqerve. Duhet theksuar se ishte kjo hera e parë që pas një kohë të gjatë që tresha Mikajle, Driloni dhe Erioni, kaluan ka qumë kohë në parket së bashku, dhe kjo në ndeshën e tret ju shpagua Ilir Selmanit, i cili e mori përgjegjësinë e udheqjes së skuadrës pas largimit befasues të Engin Gençollut. Në fakt vendimtar ishte momenti kur Selmani e zëvendësoi ish NBA lojtarin Jamal Artis, Merion Kastratin, i cili me të hyrë në lojë i dha energji të madhe skuadrës dhe duke qelluar 2 treshe rresht, në fund të qerit të tretë dhe fillim të patitit, shënoi fillimin e rikthimit të rezultatit në favor të vendasve. Pra, Erioni me të hyrë në lojë shënoi treshen duke shkrir avantazhin e pejës në vetëm 2 pikë, ndërsa kishin mbetur dhe 1 minutë 51 sekonda lojë në qeritun e tretë, por nga ana tjetër ishte David Joseph, a i cili u kujdes që mysafirët të eruajnë distancën, duke realizuar 2-3 piksha radhazi për të mbyllur 30 minutat lojë me 6 pike përsi për pejën, 67-73. Mirë po si kurse thame dhe më herët, ishte Erion Kastrati me treshën e tij të dytë rresht, a i cili e nisi serinë e suksesshme të Mitrovicasve, të cilët, pavarësisht se Thomas shpejtu përgjigj me treshe, vazhduan me një tjetër seri prej 10-0, duke e rëmbyer avantazhin dhe krijuar përsi prej 4 pikëve. Andrej Gordon e nisi këtë seri me 2 gjuajtë të lira dhe në tërsi realizoi 6 pikë rresht, ndërsa nga 2 pikë tjera i shtuan Erioni e Driloni, dhe kjo seri doli të jetë vendimtare sepse deri në fund Gardezenjët në asnjë moment nuk arritën ta rikthejnë avantazhin, përkundër faktit se pas 2 gjuajtjeve të lira të Arian Çallakut, kur kishin mbetur edhe 1 minutë 44 sekonda lojë, peja u afrua në 2 pikë. Por Mitrovicasit arritën që në 72 sekundat e ardhshme të realizojnë edhe një seri të shpejtë prej 7-0, përmes dy gjuajtjeve të lira të Drilon Hajrizit, pastaj me topin e vjedhur dhe kundërsulmin e Cam Brownit, si dhe me 3 gjuajtje të lira të realizuara së bashku nga Driloni dhe Daniels, duke krijuar edhe e përsin më të thellë të Trepçës prej 9 pikëve në këtë duel, ndërsa kishin mbetur edhe 35 sekonda lojë. Në përmbyllje Joseph realizoi edhe një tjetër treshe për Pejanët, kurse rezultatin final e vendosi Driron Hajrizi me këtë gjuajtje të lirë për shifrat 97-90. Për këtë lojë të mirë, Trepça u lavdërua edhe nga trajneri Pejan Rami Hadar, i cili foli edhe për përmirësimet që duhet i bëj ekipi i tij në dy ndeshjet e radhës. No, I think that Trepça played excellent tonight. I got to credit them. Un mendoj që Trepça luajti për mrekulli sonte. Duhet i përgëzoj ata. Un mendoj që ne duhet të luftojmë në ndeshjen e katërt në shtëpi dhe të krijojmë barazimin e serisë. Në fund të ditës, sot ishte një ndeshje shumë e bukur, kurse tash jemi fokusuar në ndeshjen e radhës. Ne duhet të ndalemi më shumë në ndeshjen e radhës, nuk po luajmë me intensitet dhe tempo të njëjtë si luajtëm në ndeshjen e dytë në shtëpi. Kjo ndeshje është ndryshe për mua dhe unë mendoj që nëse luajmë me tempo dhe intensitet të njëjtë, ne do të vim në ndeshjen e pestë. Por fillimisht duhet të respektojmë Trepçën dhe ta fitojmë ndeshjen e katërt para se të vim përsëri këtu për duelin final. Pavarësisht largimit të papritur të kryetrajnerit Engin Gençollu, udhëheqjen e Trepçës me sukses e bëri Ilir Selmani, i ndihmuar edhe nga Brahim Veseli, i cili pas ndeshjes u shpreh që shtabi teknik kishte besim maksimal të lojtarët në çdo moment. Të them drejtën, ne kemi besu prej fillimit, prej minutës parë deri në fundën,
Edhe pse ndoshta 2-3 çerekat e parë nuk u kon ku me diçka që kena shumë më ardhur në atë lojën që na kena dash, po prapse prapi kemi eliminuar ato senet që jemi mundu, domethënë topa të humbur, lojën e kaluar kemi pas 23, kurse sot i kemi pas vetëm 6 topa të humbur. Edhe gjujtjet e lira kanë qenë perfekte, edhe për tripik, edhe për gjithçka. Edhe kemi, domethënë kemi kemi nal shuterat e të nësa kemi mujt, edhe pse kanë shutu, kanë ja, po prapë se prapë e kemi krypunën si duhet. Po sigurisht, edhe lojtarët kanë marë zemër, janë kanë ma shumë vetë besim, ta është presion e bje pak ma shumë të peja, sepse janë në vendas, po s'do të thotë që do të kemi letë se ata s'kanë mu shka të hupin, duhet me jepë gjithë shka prej vetës, ne kemi edhe lojnë tjetër nëse nuk mundemi atje me përfundu. Po synimi jonë është që përfundojmë atje gjithçka dhe të kthehemi me kupë këto, ta gëzojmë qytetin e Mitrovicës, gëzojmë Torcidën edhe gjithë ata që na shikojnë. Fantastike të Trepça në këtë ndeshje ishte tresha reprezentuese Drilon Harizi, Mikaelet Mushiç dhe Erion Kastrati. Driloni ndeshjen e mbylli me 28 pikë dhe 7 kërcime, por ajo që e veçoi ishte saktësia fenomenale nga loja, pasi realizoi 7 nga 10 tentimet. Për dyshe gjuajti 8 herë dhe shënoi 5, kurse për te vijës e 3 pikshit ishte i pagabueshëm duke i shënuar të dyja tentimet. Për më tepër, Driloni ishte i shkëlqyeshëm edhe nga gjuajtjet e lira, prej nga i shënoi 12 nga 14 tentime. Një prej shfaqeve më të mira si vjetë patje edhe Mikaelet Mushiçi, i cili luajti me 25 pikë dhe efikasitet perfekt për dyshe, pasi qëlloj të gjitha 7 tentimet, ndërsa i shtoj edhe 3 treshe. Mikaele përveç 25 pikëve i shtoi edhe 2 katërshe të kërcimeve dhe asistimeve. Kontribut të madh në këtë fitore me 15 pikë 5 kërcime i dha edhe Will Daniels. Kurse Erion Kastrati, i cili ndeshjen e mbylli me 10 pikë 3 kërcime, ishte vendimtar në kthimin e Trepçës me 8 pikët e tij në fund të çerekut të tretë dhe fillim të atij të katërt. Nga ana tjetër të peja më i daluar ishte David Joseph me 21 pikë, prej tyre 5 treshe. Arjan Çallaku pati edhe një ndeshje të shkëlqyeshme duke i shëlluar 19 pikë, 3 kërcime e 3 asistime. Qendra Brad Waldo kontriboi me 17 pikë 5 kërcime, kurse kapiteni Arti Hajdari luajti me 11 pikë dhe nga 2 kërcime e asistime. Kështu Trepça rëmbeu përsëri avantazhin prej 2-1 në serinë finale dhe është një hap larg titullit të kampionit, të cilin e ka fituar së fundmi para 11 viteve, kurse peja e cila të dielën do të jetë një këshira e ndeshjes së katërt finale, do të kërkoj barazimin e serisë me synim që edhe ajo të kërkoj titullin e parë pas plot një dekade kur së fundmi u bën kampion në edicionin 2012-13. Fitoi ndeshjen e zjarrt në Karagaç me rezultat të ngushtë 87-83 për ta barazuar serinë finale në 2-2. Dueli barabartë u zhvillua gjatë gjithë takimit, edhe pse Peja në këtë duel dominoi lehtë në 3 çereke të parë, ndërsa Trepça rrëmbeu avantazhin për herë të parë në çerekun e katërt, ku drama arriti kulmin. Ishin 4 pikët radhazit të Drilon Harizit, 4 minuta 20 sekunda pa përfunduar ndeshja, që i dhan avantazhin minimal Mitrovicasve, 78-77. Këto pikë dolën të jenë të fundit për lojtarin më të mirë në fush, pasi në sulmin e radhës e shkaktoi personalin e 5, kur kishin mbetur edhe 4 minuta e 4 sekonda lojë. Alban Veseli qëlloi njërën nga 2 gjuajtjet e lira për të barazuar gjithçka në 78-78, kurse Tumusic, që gjithashtu u ndal në mënyrë të palejuar, i realizoi të 2 gjuajtjet e lira për të krijuar përsëri më të thellë të PEAM në ndeshje, 78-70. Në 2 minutat e fundit të Peja në skenë doli Larry Thomas, i cili u ndal në mënyrë të palejuar në 2 aksione të radhës. Fillimisht Thomas qëlloi gjuajtjen e parë të lirë duke hequr të dytën, megjithatë mori kërcimin më të rëndësishëm të ndeshjes në sulm, ku tentoi të realizoi, dhe edhe pse nuk arriti, ishte Waldo ai që kërceu dhe asistoi për Jaylon Tatum, e disponuar për lojë dhe qëlloi treshën vendimtare për ta përmbysur e përzin në 82-80, kur kishin mbetur në 1 minutë
25 sekonda pa përfunduar ndeshja. Në anën tjetër, Ken Brown tentoi për 3 pikë, por nuk ishte i sakt dhe përsëri e ndali në mënyrë të palejueshme Tomasin, i cili kësaj radhe i qelloi të dy gjuajtë të lira për epërsin prej 4 pikëve për Pejen, 84-80. Dërsa kishin mbetur edhe 46 sekonda loj, verdhëzinjet e përkrahur nga publiku e morën kontrollën e ndeshjes, por në skenë çastet vendimtare për Trepçën, edhe një herë doli Erjon Kastrati me treshe për ta shkrirë sërish epërsin maksimalisht për rezultatin 84-83. Sekondat e mbetur ishin për infarkt dhe emocionet ishin të papërshkruara në Karagaç. Fillimi shtej duke realizoi për dy, ndërsa Arti Ajdari që mori kërcimin në sulm u ndal në mënyrë të palejuar dhe fitoi dy gjuajtje të lira, ndërsa kishin mbetur edhe 28 sekonda loj. Kapiteni që deri në ato momente kishte vetëm 2 pikë u tregua xhak ftohtë, duke i qelluar për dy gjuajtje të lira për t'i dhënë pesë edhe një herë përsin prej 3 pikëve. Në anën tjetër përgjithësisht edhe një herë mori Ken Brown që tentoi për treshën nga një distancë e madhe, por kësaj radhe u tregua i pasakt, kurse fitoren Pejanëve për rezultatin final e solli qendra Brad Waldo që u ndali në mënyrë të palejuar dhe qelloi njën nga dy gjuajtjet e lira për 87-83, duke tërguar kërcëri të zjarrit finale në ndeshjen e 5. Pas ndeshjes, trajneri i Trepçës Ilir Selmani u shprehi i lumtur me paraqitjen e skuadrës për kundër disa gabimeve dhe humbjes. Patyshim një lojë e fortë, epiteti do marrë një derbi të vërtetë të finaleve, serisë finale. Kemi pas të pat humbër shumë, edhe na ka kushtu dhe më honë në fund. Përshëndrimi jo maksimal në 40 minuta dhe vjen normal dhe të humbja. Po fati jo i mirë, në thamë jam i knasht me shumisën lejtarëve që kanë dhonë maksimumin edhe kanë luftu dhe në momentin e fundit. Do të themi të rëvic qetë edhe të analizojmë ku kemi pas të lashe, ku kemi bërë gabime dhe të eliminojnë ato gabime dhe mështë i përsërisëm në finalin e fundit. Do të jetë një ndeshje fantastike, po e presim atë ndeshje. Tani do ta keni një plus shumë të madh publikun. Peja e pati sonte përkrahjen e tifozëve të vet, por në ndeshjen e fundit do ta keni ju atë përkrahje. A mendoni që do të jetë ajo ndoshta edhe ajo pika kyçe që mund vendos për këtë? Si e shihni ju? Gjithmonë ka qenë pika kyçe, domthonë për sukseset tona. Si që shuim në jargonin e sportit basketbolit, litarin e gjash, tërcidin edhe qytetarët e Mitrovicës, do të jetë një spektakl basketbolit edhe besaj që do t'i knashim edhe do t'i gëzojmë tërcidin edhe Mitrovica elit. Faleminderit shumë trajner dhe suksesin në ndeshjen e 5. Në anën tjetër Rami Adar e vlerësoi këtë ndeshje si më të mirë në kësaj serie, dërsa shtoi që ndeshjen finale nuk do ta vendos taktika por koncentrimi. First of all, I think it was the first. Së pari mendoj se ishte ndeshja e parë e serisë ku përqendrimi ishte në mbrojtje ashtu siç edhe i takon një finaleje. Patëm shumë vështirësi të cilat i kaluam gjatë ndeshjes dhe djem treguan karakter të fortë dhe tani përfundon. Ne duhet të përqendrohemi dhe të kuptojmë çfarë të bëjmë më mirë në ndeshjen e 5. Sigurisht, nuk është e lehtë të luash në Mitrovicë, por sot ndryshuan disa gjëra duke luajtur me më shumë lojtarë, sepse në përfundimin e ndeshjes së kaluar ishim shumë të lodhur. Sot patëm më shumë forcë, edhe pse ata krijuan përsëri e përsi në mesin e qerekut të katërt, mirë po u rikthyem. Dy skuadrat e njohin njëra tjetrën dhe tani nuk kanë të bëjnë taktikat, mirë po të rëndësishme janë koncentrimi, ekzekutimi, tempo i lojës dhe forca fizike. Pres një ndeshje të mirë në Mitrovicë. Jaylen Tate ishte fantastik në këndeshje me 27 pikë, prej tyre 5 treshen nga 7 tentime. Me të atë lojtari më i vlefshëm në fush, ishte Brad Waldo me double-double prej 14 pikëve e 10 kërcimeve, 6 prej tyre në fazën e sulmit, dërsa i bëri edhe 2 blokada. Pikë dyshifrore shtoi vetëm edhe Alban Veseli, që realizoi 13 cosh, prej tyre 4 treshen nga 6 tentime. Te Trepça, Drilon Ajrizi edhe njerë ishte më i miri, me 24 pikë, duke shtuar edhe 6 kërcime, dhe përse sëri në kratë e ti e kishte dyshën reprezentuese Kastrati dhe Tmusic. Erjoni edhe një herë tha fjallën kryesore në momentet vendimtare, por kësaj radhe nuk mjaftuan 8 piket e ti në qerekun e 4 dhe 13 në total, kurse Mikael Tmusici deshin e mbyllë me 10 pik, 8 kërcime e 5 asistime. Ken Brown me 13 pik e 6 asistime dhe Qaval Artis me 10 pik e 6 kërcime për mbyllën grupin e lojtarve mësafir me pik dyshifrore. Deshja e 5 finale cila pritët e jetë edhe një spektakl dhe
të sjellë emocione e adrenalin dhe e cila në fund të na jap emrin e ri të kampionit të këtij edicioni fantastik të Prince Cafe Superligës, do të zhvillohet të ajtën nga ora 20 në palestrën Minatori dhe për ata që nuk kanë mundësi të jenë aty, Art Motion do të përkujdeset t'ju sjellë këtë bukurie basketbolli në shtëpitë tuaja.